A mu m'ja bo një pyetje, nëse Gjesti e shtreson shumë Murrën, edhe Murra e bjen gripi pi stresit Gjestit, edhe vendos vllavi i madh në bashkëpunim me Murrën me dal Murra, mu shëru pi gripit stresit Gjestit, mi nxirava në fije që është ke muhabeti, po, nëse Gjesti e shtreson Murrën dhe pi stresit Gjestit Murra i bjen gripi dhe Murra bashkë me vllavin e madh vendosin që me dal mu shëru pi gripit të krijuar nga stresi i Gjestit, a mundëm tani me kthy Murrën apet në shtëpi, apo ai Xenia, Shkelxenia që pat emrin Shkelxeni e pa ndoket kompania emrin se len më Murrën me ardhë në shtëpi, a do të Murra, nona Murrës me pas ditëlindjen për mu kthy Murra, ja lam shkuna vallai. Nëse muj që mu përgjigj unë vetë s'po di as pyetjen me bo. U munova, po s'pja muj me i ra n'fije.